Përshëndetje miq të Fax News, ja ku jemi si gjithmonë bashkë në rubrikën sportive për informacionet më të fundit nga vendi dhe nga bota. Do të nisim me intervistën, do të flasim për kategorinë superiore, do të flasim për disa skuadra në kategorinë e parë dhe jo vetëm. Do të jemi me golashënuesin e dytë më të mirë të të gjitha kohërave të superiores me Daniel Xhafaj, i cili me 205 golat e tij asokohet një edhe si bomberi i superiores. Aktualisht ai ndodhet në Amerikë. Xhafaj, përshëndetje. Si të zhdukur kategoria superiore këtë sezon, vjen kryesimin Vllaznia, por në ndeshjen ndaj Apollonisë tham se nuk e patën edhe aq të lehtë fitoren. Ju si e pat? Mirë, kemi një problem të vogël, do e tentojmë edhe njëherë Daniel Xhafaj, që ta pyesim edhe njëherë. Xhafaj, më dëgjoni tani? Mirë, do e tentojmë edhe njëherë Daniel Xhafaj, siç e thash edhe golashënuesin e dytë më të mirë të superiores, ai ka luajtur për shumë skuadra në kategorinë superiore dhe aktualisht ndodhet në Amerikë. Xhafaj, më dëgjoni? Pra po ju pyesja për kategorinë superiore, pra si e keni parë këtë sezon? Vllaznia vjen kryesimin, por që në ndeshjen ndaj Apollonisë pam që nuk e pati aq të thjeshtë edhe fitoren. Superioria çdo vit po zhvillohet, po rritet edhe po bëhet më fort. Me thënë të drejtën, pse e përket Vllaznis, ka zhvilluar një futboll shumë të bukur, po normalisht në një sezon të gjatë do ketë edhe luatje. Po ka përsëri pikët me avantazh, ka grupin, ka një klub besoi të hetur për të fitore, njerëz të rinj me dëshirë për të bërë një gjë të mirë për Vllaznin edhe për qytetin e tij. Mendoni se janë Laçi dhe Partizani dy skuadrat që do ta vendosin deri në fund Vllaznin në vështirësi për objektivin për titullin kampion? Jo, me të drejtë nuk mendoj se është vetëm Partizani dhe Laçi. Edhe Teuta besoj se është pjesë e këtyre katër ekipeve që do realizojnë për të qenë kampion në fund sezonit. Gjithashtu një pengesë e madhe të këto ekipet kryesuese do jetë ballafaqimi që do bëjnë me Partizanin, me Tiranën, me Tiranën edhe me Kuksin, sepse ato kanë ekipe shumë të mira, ishin të organizuara dhe brenda me element shumë të mirë për fitimin e titullit kampion, por një rrethuri jo e mirë dy fazat e para janë pak i lartë me pikë, por jo se është e famshme. Po. Ndërkohë flasim edhe pak për Tiranën, për skuadrën ku ju keni kaluar momente të bukura, Xhafaj. Si ju është zhdukur këtë sezon? Do me thënë, nga Tirana e që vinte kampione, këtë vit nuk po e shohim atë Tiranën që ishte. Çfarë ka ndodhur si pas jush? Unë mendoj se një nga faktorët që Tirana nuk është aty ku ishte vjetë, ndikoi edhe largimi disa lojtarëve bazë që ata kishin në formacion vitin e kaluar. Si për shembull Kobina, u mendoj se është një humbje e madhe për Tiranën, ishte një lojtar shumë i mirë, shumë i rrezikshëm një kundër një, edhe ka qelluar determinant në shumë ndeshje që ka shënuar. Shumë lojtarë të rinj, lojtarë kryesorë të dëmtuar, dërimi i trajnerit, jo atë qetësinë brenda familjes që kishin sezonin e kaluar, besoj se kjo ndikoi që Tirana është pak e larguar. Po. Ndërkohë që ju keni lënë gjurmë edhe tek Teuta Xhafaj, si keni parë sezonin e djemve të detit? Teuta është gjithmonë ajo shtëpia e ngrohtë për gjithë lojtarët, jo vetëm për mua personalisht, kam kaluar 5 vite shumë të mira. Ndjeja atë ngrohtësinë, jo si ekip, po ishim si një familje vogël me njerëz të ndryshëm nga qytete të ndryshme dhe pra ndaj dhe citova edhe të u të pak më dëpara që qetësia që kanë si klub dhe ajo të qeni të qetë, të pa presion, mendoj se të jem një nga rivalet kryesorë për të bërë kampionat. Po, ndërkoj që Xhafa e flasim pak edhe për fenomenin e dhunës si una rikthye sërisht në kategorinë superiore, pam diçka vërtet të shëmtuar në ndeshjen mes Bylisit dhe Laçit. Në kohën tuaj, kishte episode të tilla dhe nëse po ju si futbolist, se reagonit? Shko, me thënë të drejten, edhe në kur kemi lozur vitet më përpara, ka pasur, po jo
atë dhunë që ne pam javën e kaluar. Dhe në intervistën e shkurtër që ndërpyrëm javën e kaluar, recitova pak pjesën e dhunës shumë e rëndësishme që të vjen gjërat në kontrol, të kemë bazimësi për të penguar dhunën. Është shumë e rëndësishme kjo, sepse në fund të fundit familja futbollit e shikojmë këto javë, ndjekim ndeshjet e njëri tjetrit, arbitrimet dhe ashtu dashur pa dashur, ku shikojnë që nuk është e njëti arbitrim në disa fushat të ndryshme, lojtarët e analizojnë dhe arrinë në këto skena që jo të këndshme për futbol. Po, mirë, flasim për sëri edhe për futbolin, flasim për gjërat e bukura. A ka në kategorinë superiore këtë sezon një lojtar tipik goli, ashtu si që keni qënë edhe ju? Jam shumë i knaqur dhe i gëzuar gjithashtu që më në fund e ekipet tonë atë Superligës po bëjnë një punë shumë të mirë në akademi. Ndoshta e shpreva këse dhe vetë punoj këti me këtarët e rinjë dhe mendoj se të jetë të ardhurat shumë të mira, për prurje të mira për ekipet e Superligës duke punuar të akademi. Duke ardhë të këtë e juaj e teme bindje që barët në bazimësia që do kënë së lojtarë, po edhe dëshira që në shtu. Kam parë dy lojtarë shumë të mirë dhe më kam të qyre muqin, të gjithë të flasin, të gjithë të edhim, që po këtës e konfirmon vete. Por një lojtarë me cësira shumë të mirë që më kam të qyre dhe kam bjeku, ka qenë lojtari Apollonis, Krasniqi, së mus. Po? Mendoj se të ajë lojtarë ka cësira shumë të mirë për të për një në kasë. Kështë mësët, ose me të armët mirë për edhe jashtë shqipërisë. Po, ndërkoj që Daniel nuk mund të pyes edhe për flamurtarin, e kishit menduar që skuadra vlonjate do të vinte kategoria dhe do të ndodhej në këtë pozicion që ndodhej të sot, në këtë vështirësile të themi kështu. Flamurtari është shpjerim, është ekipi ku unë provë, ambjenjën dhe para, si të qeni futbolisti i ri edhe profesionisti i tashtu është një dimbje, është një dimbje madhe të që kremi për nivele. Kërë me ndoj se problemi ka mutajt nuk është një vjetë par vjetë ose 3-4 ose 5 vitet e punë. Kërë me ndoj se është pak ma i gjatë. Shpesh pak ma i gjatë që me arritë në të nivele që ka mutajt. Ati që nuk ka për asë një histori në sajtë, nuk ka elementin e ri, nuk ka vazhdimësin nga akademia. Gjafaj, por nga qëfar? Nga qëfar dhe nga kush u shkatërua flamurtari? Në mërë kategorike e theme bindje që nuk është kërë se u shkatërua me qëllim. Por, mendoj se planet që janë bërë nuk janë këshën planet të gjata dhe ata gjata, por kanë qenë tjeshtë të shkuta dhe për sezone, ndoshtë atë disa momente dhe për t'i bërë mdhe nda njëri të tjetë për një favor ose majtas gjatas. Por në fundit, po mendoj se ajo është pasuri e gjithë qytetë. Po qëfar i duhet skuadrës vlonjate që të ringrijet edhe njërë për sëri në nivellet e larta, si pas jush? Po përmendimin tim duhet një bashkëpunim shumë i fort me bashkin edhe me sponsor që është në atë moment aty që sponsorizohen ose nuk e di e sërinë së të taket. Po mendoj se qëllimi i bashkëpunimit me bashkin dhe tjetë për të rinë që njerëzit, unë personalisht ku kam qenë i vogël se po marrë një shembull, kisha ide në kohë, duke ndjekur atë flamurtarin e madh, ato emrat e mëdhenj, këtë në jetën time në atë momente ku isha i ri, isha të dyshit i ka shkollën edhe të presha futbolist. Qëpa dhe teme këtë që në qofë se bashkia sponsorizohen ose këtë futë për mëndin e madhe të tek, shdo dhe sport i jove të futboli, do kemi i të arbe të mirë edhe të prezat e rinë, të jenë do mere me sporte, do mere me lëlloj gjyra të mira dhe të dashura për shdo fritë dhe nuk do jenë të përrugurë për kafele. Gjafaj... Po një skuadrë si Dinamo, sa i mungon kategori superiore dhe mendoni se si vjetë do bëjnë edhe më mirë duke patur parasyshe dhe projektin më serios? Dinamo është... Si puna asaj qërshqis të mbitorë,
ishte një shembull për të gjitha dhe në gjitha korat një shembull për ekipet e futbollit shqiptar. Një klime e ëmbël, një promovim për talentet e rinj kudo që ishin në qytete të ndryshme, faktikisht edhe fushat ishte të ambientet që lejonte këtë. Por prapë ka ruajtur atë kulturën, atë qetësim edhe të gjithë një gjë shumë e madhe që në futbollin shqiptar Dinamo Tiranë është një pasuri që i mungon edhe një kulturë që mungon futbollit. Po. Ndërkohë që ju Xhafaj në vitin 2013, kur keni qënë tek Teuta, keni thënë që dua të shënoj edhe 3 gola për të thyë rekordin e Vjoresin Sinanit, i cilja shënoj 208 gola. Të vjen keq që nuk e thyët këtë rekord vetëm për 3 gola? Në fakt, kjo historie e gola të doli paka shumë ku në mezin, sa filloj fazën 2 të kampionatit, dhe gazeta tuaja dhe në televizionet doli që unë isha vetëm 3 gola larë të Sinanit dhe mos ta më hoj, e kisha pak atë dëshiren që ta thyja këtë rekord. Ndoshta dhe nga që në latë me ndoja pak shkut edhe me ndoja si në atë momentet të këtë thyja rekordin sepse për shkollë e tarë është në si e madhe tjesht në historinë e futbolë shqiptarë. Por, mendoj se gjërat shkuan edhe janë në vëndinë vetë. Kam pasu në derin, që ta kam pasu në ekip, edhe kemi qënë rival, një djallë artist, një letar shumë i talentuar, dhe fatkesisht ishte periuda e tjilë atere në Shqipëri, kura i Sinani e ka pjallën luante në Shqipëri, nuk ishim ato connection, nuk ato lidhjet që janë sot, që janë shumë e letë për futbolistë shqiptarë të luajnë jashtë, dhe pesoj se meriton tjetë, kështë nusë një bëjë historisë dhe Superligës dhe Euroligë. Ndërkoj që Xhafaj, ndërkoj që ju flisnit, ne jemi duke pare edhe disa nga gola tuaj, ku njëri është mëj bukur se tjetri, por më thuaj, qëfar ndodhi? Pse nuk arritët që ta tundin edhe 3 herë rjetën? Në 2013, isha në një situatë që të vendosja karjerën time, ose të realizoja të pjesën e fundit për të mbyllur një karrierë të suksesh me 3 golave, apo për të reaguash apo në Ameriku, dhe jam aktualisht. Dhe i gjendur si prind një situatë të tjilë e pjesës e kënaqësisë personale për të qenë në historinë e futbollit, si kushtonim mirë, zgjella këtë të gjithën, bëra një largim që besoj fritët dhe t'japë në të arme dhe jam shumë i knaqur të rritë anime me fëmijët e mi, me shkollimin e tyre. Do se paka shumë blash në gjithë të vogull në fund pa i bërë të saj karierë stime të besoj të mirë në Shqipëri që të besoj si kërshënu si mirë, por nuk jam bërbishmën. Nuk jam bërbishmën sepse kam bërë zjerin e duhur për të arme në fëmijët. E kuptojmë. Ndërkoj që Xhafa ju i keni shënuar edhe 2 skuadrave të mëdha, si që janë Milani dhe Reali Madridit në misore, qëfar ndjesi ishte, na i rikujtoj dhe njërë ato emocionet? Por nuk kërse, me këndë drejten, shënimi golit nuk kërse ka pasu në njërë, në të në ekë kënajsi në ndryshen nga të tjera, por emocionet mëdha e ka pasu, si në mos ndeshin e parë, edhe konkretisht me Maldini. Kërë qënë të tiponësi i Milanit që fëmi në kishën e shikërësi si kërë thonë si përdia, nuk e basoja dhe i moment që unë i kam dëndorën në stadion. E të në drejten edhe kur i pamë që ata e rendën në aeroport e në stadion, më duke si një ndër që të përbalësha me një moment, prepare të kalibrit e matë e vidhën tim të fëmirin së kërë. Dhe ka qenë më tepër, gjenja emocionale ka qenë ku kam takuar me këta lejtarë të mëdhenjë të beshetë të shëqë. Jo vetëm goli, po të duaje me lejtarë të kalibrit të mëdhenjë edhe me njës shumë të mirë, ishtë kjo është njësia me malë. Xhafaj, ja kërkove dikujt fanelën në fund në përfundim të takimit, a rritë që tu amarës? Po, unë pas besoj nuk e ti me dikujt në atë. Me zi pjesës bytë, jemi zvonsuar edhe e fati im, u trafke dhe Maldini gjithashtu
u zonësua dhe u trapua me koridore të qema stafës, ja kërkova me kërë të madha, me një dëshirë të madhe dhe personalitetit së njëri më kalion për shtipje, ishte shumë pjeshtë, shumë të shamirjes dhe një kërësim të matë për, së dhe mos nuk arroj në biset pare shprehu kualitetin e zësit tonë. A i më tha që unë mendoj të tha se ekipi juaj për Tiranë e kështë fjallën, mund të jetë e 4 ekipet më të mira në Serie B në Itali, dhe në bëri për shtypje në faktë, si e vlerësoj a i ekipin e Tiranë në Santu Monet. Dhe me thëmë drejtë një shumë ekip shumë i mirë i fortë. I vërtet, vërtet kujtime të bukura. Ndërkoj që ju më thatë, ju ndodheni në Amerikë, në Florida, aty jeni duke drejtuar një ekip moshash, apo jo? Po, unë nuk ndava detit, se si dhe vëgënja që jam jetoj në Florida, aktualisht jam drejtor akademije të Florida Premier FC. Kemi një akademi shumë të mirë, kemi nivele, kemi shumë ligat të ndryshme që të lozim, kemi dikur të 1.300 të mirë që parin pjesë në to ligat tona, a ke nga kuar dita, bas dite me estervitjet, para dite jo me programet, gjërat e tila, po jam i knaqër ishë... Gjafaj, po e keni menduar një rikëthim në Shqipëri për të drejtuar një skuadër këtu? Absolutisht po, pites... Pa në qovë se ju vjen një ofertë, jeni i gatshëm që ta lini Amerikën dhe të vini në Shqipëri, apo jo? Në këto momente jo. Êshtë jam në pothuaj se në mezin e dhe pothuaj e fundin e programimit e atyre i të drejtimi që unë duke i atë fëmive. Ato janë paze madhe të shkërin kolegjë, që është një hapi madhë dhe këtu është pak ndryshë e në 90-20 vjetë që njëzit për më favaru, më të më gjeshen. Në voglë kam 16, këshu që pëse 3-4 vjetë jam i detyruar të jemë mësirive dhe me të mësirive dhe të tyre. Mirë, Gjafaj, do të bëjë dhe një pyetësor shumë të shkurëtër që edhe dua ndoj një emër. Skuadra ku ke kaluar momentet më të mira, cila ka i qënë? Të gjitha. Po jo, duat të më zjedhësh një, unë e di që ke luajtu në shumë skuadra, po duat që të ma veqoni njërën. Po, kam përjetuar emocionet ndryshme në ekipet ndryshme, po gjithë që të rikëtimi në vlorë me të ndërdejtë më ka dhenë të më ka... Okej, tek flamurtari. Cili ka i qënë partneri perfekt në sulm? Do të temë ty, nuk mund të temë një. Mirë, më thaj dy. Mansaku dhe Sabino Plak. Cili ka i qënë mbrojtësi më i vështirë për t'u kaluar? Dabula Pisha. Kush ka i qënë portiri juaj i preferuar, praj që i shënoni të gjithmon? Këse të më qënë. Ka i qënë një portiri që me një ditu paka shumë në vlorë. Dhe emërja kështë kine e bjemë, së pa më kutuar të momentin. Okej, mirë, në regull. Sa e që ndeshëshin kundra, do në qëllon dhe që shënoj, dhe a i bëndesha ka orëndën, dhe të mua me që me pëshënë. Po mirë, po portierin që e keni pasur makë, sa e që e shinit? Po e Lion Lika ka qenë një portier janë zatonit shumë. Po, shte vërte. Dhe keshë e i, tregoj që dëshirën e bazilësin arritin në nivellet të kështë. Po, kënga trajnjere do të veqojë si më të mirin gjatë karierës suaj? Me të dashur i me të mirin e Sustarova. Trajnjere që më dha ato bazat e fëshënit, jo vetëm talent, po edhe të punoj e fort ishte Faruk Sejdini. Eksperiencë të mirë kam kaluar me fort, në fati ke shumë pak, kati tre javë të Dinamo në i detajen. Një nga trajnerat më presoj për ndryshimin e lehe si përnyrës e përfëzimit e stëllitës ishte Kash Magani, soligjerat jazda konësh gjoshme dhe të fundit. Më thatë shumë e mra. Jo, kam atë paka shumë me se janë me... Po mirë, po trajneri që nuk i ke pasur aq mirë edhe mardhënje, cili është? Shokët dhe njësë që unë vazhdoj dhe komunikojnë e dinë për këmbet ka dhe për efekt personal, nuk mund të aftem. Po mirë! Kishtë aje mirë të vetë të drejtuar i të vitjes që me thëmë të drejtë. Po mirë, tani ka kaluar koha mi qëtë tu të afer të dinë, a e tregoj dhe neve? Jo, përse se
ai vazhdon përsëritje pjesë trajnimit dhe s'duhet ta përfundojmë. Është këtu aktualisht në kategori superiore? Dhe fakt do të thotë kjo si për emër. Po, tani. Dhe në tjesh për me ndë, ishë ishte më mirë. Mirë, në regullë, nuk po të vendosë më shumë në vështirësi. Presidenti që nuk do të haroni kur? Po, presidenti në Asambeliu, kemi kaluar periudat mira, a ka shumë me i kuptoheshim edhe në vjesha mirë, parasi se fundi ishte pak i idhur si ndarje, por prapje më nishë. Po, cili trofe të ka shijuar më shumë? Të gjithë. Nuk mund të daloj një, qëka më kam betur peng, e mund të temi gjithë. Po, ishte pyetja e fundit, pengu juaj, kështu që mund të ma thoni. Kam shkuar me vetëdijet e plot të samutarit në vitin 2010-2011. Gjithmonë kam qenë i dyzuar për të rritimin tim, por edhe mosha duke agu 33, por me thash përluar një vjeqa në vlorë të samutarit dhe po e mbyllu edhe me së të psikurisht dhe me i trofe. Më kam betur me rak edhe një shie hidrur e zëmër e tyrë që nuk arritën. Nuk arritën të apitonim, ishim shumë afër për të realizuar një ndër të madhe, por po futën shkëpim dhe ndurë nga njerëzit që punonin e pagueshin edhe u bëjo situatë që dhe nuk arritën do të apitonim, pavarësi se ishim ekipin e një për atë moment. Daniel Gjafaj, të falenderoj shumë për intervistën, ishte shumë knajsi, unë kur luanit juve nuk ju kam parë me thënë të drejten edhe për moshën time, por vetëm kur kam lexuar për ju dhe kur kam parë ato gola që keni shënuar në YouTube, doja edhe më shumë që t'ju shia edhe të lexoja rreth jush, kështu që ishte vërtet knajsi dhe sa me fatë kanë qënë ata që ju kanë parë aso kohë. Ju falenderoj për ftesën edhe ju uroj gjithë njerëz dashamirëse, njerëz që njohë gjithë popullin shqiptar, pak të duruar në këtë situatë jëtë mi që jetojmë, të qëndoj sa më largë dhe jenë të shëndetshëm, të kalojmë shëndetshëm gjithë. Dhe juve sukses e gjithashtu e falemderit. Falemderit, falemderit, të përshëndesim.